Teleshikues të dashur, përshëndetje. Ju ftojmë sërish në rubrikën Ku janë ata tani? Sot, për të shuar kureshtjen tuaj dhe për të përgjigjur pikërisht interesimit tuaj se ku ndodhet një nga këngëtarët më të njohura dhe më të adhuruara të viteve 80-90, Parashjevi Simaku. Në pjesën e dytë të kësaj rubrike, do të takohemi po në New York me fotografin e mirënjohur Fadil Berisha, i cili pikërisht në vitet 90 bëri shkrepit e para me aparatin e tij fotografik në për New York dhe tërhoqi vëmendjen e revistave, pasarelave dhe personaliteteve, duke u bërë tashmë një emër i ndërkombëtarizuar. Ju ftoj të na ndiqni në këtë udhëtim. Në më do të sa të dua unë, e jam më kërkon, më kërkon. Ndodhem në Manhattan, në New York, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në qytetin që nuk fle asnjëherë, ashtu siç nuk ka fletur asnjëherë, dhe dëshira juaj për ta parë këngëtaren e madhe të skenës shqiptare, Parashjevi Simakun, të rikthehet në skenë. Jam me ty gjithmonë, se asgjë në jetë u patë se kuptoj. Këtu është zona ku jeton Parashjevi Simaku prej shumë vitesh në Manhattan. Personalisht ishte shumë e vështirë të kishin një kontakt me të, por fal familjarëve të saj në mësuan se këngëtarja ka nisur një jetë të re, si personale dhe profesionale, larg vëmendjes mediatike. Dihet që ajo është divorcuar para 12 vitesh dhe Parashjevia ka një djalë që quhet Luka dhe është 19 vjeç. Yeah.
dëshirën që të shmallin sa më shumë dhe me shpresën se një ditë Presidenti Maku do të mund të japë një intervistë për televizionin shqiptar. Ok, në në kumëria, dhe në sabë, në sabë. Ok, në në kumëria, dhe në sabë, në sabë. Ok, në erdhë vakti, shpirë të për me nga. Ok, në erdhë vakti, shpirë të për me nga. Jara në gjendemi në Tarancën e studios së fotografit të mirë njohur jo vetëm shqiptar, por tashmë edhe ndërkombëtar, Fadil Berisha. Mirë se gjeta. Mirë se erdhe. Duket shumë bukur New Yorku nga këto. Është një pamje shumë bukur nga Hoboken. Hoboken. Megjithëse kemi pak re sot edhe. Po. E po jam, çu jam bukur se është pastruar ajri. Më dramatike. Po. Hoboken që ta shpjegojmë të shikuesve është lagje. Hoboken lagje në New Jersey, është 5 minuta nga New Yorku. New Jersey është shtet tjetër, pra ne jemi këtu në New Jersey. Po, po. New Yorku ne kemi përballë. Po. Ikim kohën e Covidit. Puna e Covidit do të kthehem prapë këtë mundësi vjen në qendër. Kështu të është dukur New Yorku kur ke ardhur për herë të parë? Është bukur? Kam qenë shumë i vogël, ka qenë ndryshe. Kur u rritet dhe fillove duke kuptuar? Po, po, po. Në vërtetë më thanë se kjo një pamje më e bukur për New Yorkin këtë prekse honest të New Jersey. Edhe këtu kur jela në fillim, si gjeta studim, si sipër pas, tash do të jem këtu për një kohë shkurt. Po. Çfarë të dha New Yorku përgjatë gjithë karrierës tënde artistike? Çdo gjë. Domethënë se gjithërit thamë nga shqiptarëve, artistave, New Yorku është thuaj thuaj New Yorku ose as Amerika sa Amerika? Është një vend që vlerësojnë. Po. Një vend e vlerësojnë artin, e vlerësojnë gjithë ata njerëzit mirë të njerëzit, edhe të japni energji pozitive vazhdimisht, jo negative. Edhe kjo më ka ndihmuar shumë. Në atë kohën ishte me shqiptar ku ishin futa në shkollë të artit, më bësh shqiptar mbeshim me një vetën keq. Po. Tur me kon çuni artist që ne anëj, Amerikanët është një gjini, e më paguishin dhe tash edhe këto ishin ditë gjyre si... Ti arritet t'ja mbushin me nën babit që nuk është nëjgjë e keqe me qenë artist. Absolutisht, edhe gjithë shqiptarve. Po se kanë gjithë babalarë shqiptarë që duhet me jartësu leket të shpi. Ashtu është, edhe s'kanë mëndu ma lartë se për martohesh, bësh fëmi edhe mersh një punë dikun në restorantët. E vuaj e këtë gjënë në fillin që pse prindit e misë po më kuptojnë aq shumë që unë bëj pak ndryshe këto. Kom vujtë shumë, edhe për këta kem nda me gjithë shqiptarët, kem nda këtë pjesë të timen, jo përse familje me ka qenë shumë e mirë. Po, familje shqiptarë shumë e mirë, dashi, i në menu për të mirën, gjithëherë. Po, ata ju ke dhimët, në thënë se, kam, se është, tjeshtë e artistë është një vujtje. Mm-hmm. Po, e vujtje si ka një artistë në ndryshqip i tjerëve. Sigurisht. Edhe kjo është, e kom lëftu shumë, do me thënë, të arriti një dhe dhe të nimoj gjithë shqiptarëve, të japi atë fuqin dhe vetë besimit e vetë vetja. Dhe shqiptarë të gjithë adim për ndërës i këndimu të gjithë edhe nga njëra anë është kjo dhe nga anë atjetët ti rrua një thjeshtësi të jashtë zakonëshme. Thjeshtësia është gjëra më e rëndësishme për mua, dhe mëndë si kom punu një më njerëzit më të pasur, më të mbajtë në botë. Po, Për të si Rolexin, prezidentë të gjithë, edhe gjithëherë jënë sjellë me një mënyrë shumë të mirë, dhe me thënë, para meje, dhe me thënë si ishë pranari Rolexit, kur shkojshim në tim me aeroplan privat me dhe gjithë kund. Një nga njërësit më të pasur të botës? Po, në botës. Kur nuk ullë kë para meje, kur nuk hëngë bukë para meje, ishë një respekt aqë i masë që ku më mësoha vetën, dhe kush jë mund më rritë me në unë, kur kësë e mësohësh me njërësit ndaj. Kur ke punuar me Bill Clinton, apo me Donald Trump, me politikan, apo me Holberry, me Sharon Stone, që ne kemi parë vetëm në filmë dhe ti ke punuar, si është puna me to? Janë kaq të mëdhej nga afër apo kanë datoteka? Dgjoj, gjithë njeri është njeri, po e kanë ato pjesë se duhet me pas frik, duhet me kon i sigurt në vetvete. I sigurt në vetja, patjetër. Në çështje nuk je nervoz, atë i bën nervoz atë ata. Me kon i sigurt edhe mënyrë mos sjell se ti je mbrojtur. Kjo rëndësia, është besimi. A është aq seksi sa ka dalë tek filmi për shembull? Ja, dashnë atë kohë në vërtetë, ai ka pasur atë filmin pa. Seks, se ka filmin si ka qenë ajo. Edhe i thash të lutem ma bëni foto se jo, tha jam në jetër mosh, nuk më e bëj, kënaqë dashnë të lutem ma bëni foto. Po, ma bëni, po. A dhe pastaj më tha,
do ta japi. E bëra pjesën edhe dula ajo. Edhe në fillim edhe në putin dy faqe do të marr kur përfundoj. Ah, vetëm në faqe, ha? Po, vetëm në faqe. Vetëm në faqe, sigurisht. Maja kishte mos thënë për më shumë, po ti vetë ke faqe dele. Jashtë faqe. Po me Halle Berry si shkoi apo dhe me personazhet e tjerë show. Halle Berry vërtet kur punova me to ishte një grimere që punoheshin bashkë me mua dhe njëti me ata dhe kishte pa punë të mia për shumë kohë. Gjithë ato kush është ky fotograf si don femë ata shumë zgjuron gjithë. Pa me një lloj shumë, jo në nën çmimi, po me një lloj shumë indiferencë. Po, edhe tha kishte thënë se dëshoj të punoj me ta. Dhe më thirrë ajo thotë, "O po i pëlqen shumë fotot tua Halle Berry, do më punoj me ty tash." Po patjetër. Edhe më jap disa orë kur vjen. Momentin që punoj me ta, më thon kur punoj jam një tjetër njerëz, nuk kemaj për. E pa, është shumë i përshtatshëm. Jam në botën time dhe jam fut në fokusim dhe nuk mund të ndërprer atë momentin, ta nxjerr emocionet e njeriu. Edhe kur punoj e thot fatita, "Oh, I love working with you." Po pse ta? I love when you get excited. Do më thon më shumë. I love you, I want to give you more. Kjo është artiste vërtet, më thon. Po, në momentin që ajo doli në kopertinë dhe ti u bëri shumë i njohur këto, pse sikë, vërtet dhuratë Halle Berry. Se ne kemi postë kuqe në Tiranë. Gjithherë me ato foto në vërtet kemi takuar shumë herë mrapa dhe gjithherë të fotografia tua i ka gjithë 16 foto. Që i tha ti dashurit vet, atë kohë ku ishte një franceze dhe i tha, "Ky është fotografi që po të tregoj për të," tha, dhe tha, thash e morë një anë tjetër atë një, thash e morë një anë si movie star, tha, po është movie star kjo. Si një aktor Hollywoodi, po. E po për shtetë dhe politikanët, kanë teka në raport me politikanët shqiptarë, se ti ke fotografuar dhe politikanë shqiptarë. Në shënë Amerikanë me shqiptarët? Politika është, ja, po tashtik, kam fillu, është, në më thënë, po. Din të pozdoj politikanët shqiptarë, pa ja? Nuk është si arti edhe politika në kretë ndryshë. Nuk më pëlqen fare. Po njëri për tërë mund t'jetë artist? Nuk kofizum. Po ka shumë. Që i kisë vullutit? Si Clinton, edhe jo, edhe artistja ka qenë shumë. Po, unë nga marrë që Clinton i të nëzinte pak jetën, mi jep të shumë pak fotot. Po normal, po ishë shumë i respektushëm. Shumë i respektushëm, shumë qytetar. Po, edhe kjo është, edhe për mu, për shqiptar ka qenë gjitha e pjesë ku ti jepi atë pjesën time të jashmën, dhe më thonë, ti jenë duken me dveshur mirë, dhe ti jepi shancën e dytë, më thonë. Po, shqiptarët, sidomos burrat, duan të dalin pak të fort me në muzë, e kanë të pjesë? Po, gjithë, digjo, e s'pufë në politika farë, po... Jo, më tepë, po flasë për natyrën e shqiptarët. Kërë bërë pjesën e rrugoves, ka qenë një artist, i vërtet, edhe kur ja bëra foton gjithë tonë politikanë janë zakonshëm. Gjithë thoshin, thash, o shumë i lig, po do shumë i lig, shumë i lig. Edhe më bëra me këto durt forta kështu për një pak buzëqeshje, me tregu të sigurimi se jam i sigurt te vetvetja. A kjo tregon siguri? Po, është fort. Kjo territori është absolutisht. A shikon pra, e mësuat një sekret. Si, aty ai pjesa. Edhe po them me kjo, edhe ajo forca këtu i dha si jam i fort, edhe pak buzëqeshje prapë pjesën. Edhe të më fëmë të Berisha, Berisha nga shumë i egrë, e bëra pak më atë butë. E po, me zbute. E tha kërë e zbute Berishën. Jo, po ideja është me nëzirë një gjë nga tyre, se nuk e njofin njerëzit. Ta njofin mes fotos. Jo, është po. Sa kotët duhet ty të janë dhjerës të brëndës me njerë jodë? Sa dhjerës duhet pikoj? E pave sot. Tre orë. Izo, më varë të personi. Nuk është e kolajshme. Fotografia nuk është. Ose e kije, ose nuk e kije. Nuk është gollasht me të janë dhirës të brëshmen personit, apo të aparati, poza, jo, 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 jo. Ajo njerëzit se duhet të jepë një atë pjesën se kur e ti e kufizon, të shkatron ajo, duhet të jepë një foto të jesh i lirë. Kurse kur je nervoz e kupton kamera mendje nuk rën. Gocat apo çunat bëjnë më tepër naze. Çunat e makullajshëm sepse çunat nuk mund të ndryshojnë shumë. Nuk ki grimi, nuk ki ato dhe ki, ose janë ose janë të bukur. Femrat mund të shohin i bën 30 persona ndryshme me grimin, me flokë me ato. Ka ndryshuar fotografia që kur ti ke nisur deri më sot? Po si jo, puna e digitalit. Pra, dikur ka qenë kjo pjesa digitalit. Tani kanë qenë edhe drita, edhe gjëra, po digitali ka bërë shumë. Domethënë se e mira si ka ndonë digitalin është sot. Në qofë si para kohës, bërshë e fotot, nuk disin qëfar përbëj unë, të me thanë. Edhe tashti, kërë shojnë foto me njërë, lirohen edhe dërzojnë, të japin foto në bukur. Ishte një intervjist e bërën e lej para shumë vitë, edhe një masterclass, ishte një speech si përbëjnë me studenta. Një fjallim. Dhe du një vajzë, tha, Mr. Berisha tha, shumë i thanë, unë e thë bëta gërë një story, tha, kërë bërë e foto me tonë në New York, një para shumë vitëve, tha, më dërgoj të një rrugit me erë, me plera, edhe unë po më ndoj qëfa përbën kjo njeri, qëfa përbën kjo njeri, tha dhe... Kër më qoja... Nuk është në vëndi për shtashtë për foto. Nuk disa farë, tha dhe kër i përbën foto, kër i morë foto, dhe i sot të foto me për frusha ime me mira, tha... Kër e shikin i gjithë një përshë une. Tho une e shisha atë ujtë që ishtë aty, edhe qëllin nga ujtë, i kështë sytë në gjyrë të sytë sajna.
Edhe Ilisha ma ngjyrën e syve me pjesë ujit në tokë. Ajo kompeton fotografin. Në të gjithë rrugtimin tënd në New York, se ne pastaj do shkojmë të shohim edhe një modele që ti po e fotografon, dhe në fund fare do bëjmë vetëm një xhiro shumë të shkurtër, 3 minuta në rrugët e New Jersey-t për të pyetur pak për familjen tënde. Në gjithë Amerikën, në gjithë New York, që duket sikur ka luks, sikur ka vanitet. Në të vërtetë, ti ke hasur më shumë vështirësi ti vetë si artist apo ke hasur më shumë sukses? Si shqiptar. You have to work hard all the time. Ti duhet punosh pa tjetër. Asgjë, një gjë si vjen shumë kollaj nuk ka vlerë. Duhet me kaluat pjesën me njerëz tua, me drejt with honesty pa? And hard work. Do më thënë me ndeshmëri dhe me punë të fortë. Absolutisht. New Yorku ta jep të mundësi që ti jep gjithë mundësitë. Se është një vend që vlerësojnë. Edhe nëse ke talent atë provoje. Ku dikun se hapin atë shans tjetër. Po, po puna është që kur ti je me një New Yorkes, nuk jeni barabartë. Absolutisht. Po e rrit. E rrit. Edhe për ata e bëm atë si bëm sot me Shqipërinë në Kosovën. Edhe jemi krenar. Edhe sidomos Kosova, ku erdhën gjithë patu, tani mund e pështun Kosovën. Kjo është ideja. Edhe ti e ke bërë gjithën këtë nga Amerika. Me gjithë zemrën, me gjithë shpirt. Gjithë me duhet të human, nga të vjen. Nga prindit, sigurisht. Nga familja shumë. Nga gjyshja thonë më shumë, po nga prindit. Po atje ato i mëson shtëpi. Vërtet i mëson shtëpi gjithëherë. I ke ardhur traditat e Kosovës dhe të Shqipërisë, tropojës apo akoma i mban? Kur? Si harroj? Flint, për ta duk në kështu. Piten, po. Po, kafen turke? Po. E, zakondet e Kosovës, rakin, e kohë mblidhe në miqë, plisin? Pak, rakin, plisin, jo. Po, valen e rrugovës? Po, si jo. Të gjitha? Of course. Po, ta që ti e më shumë Amerikan, apo Shqiptar? Shqiptar. Shqiptar. Of course. Edhe në mes të Amerikës. Edhe në mes të Amerikës. Spresim poshtë të shofim nga dy këshillet të tuat kur ti bën një photoshooting edhe mbyllim poshtë me vajzën. See more face, open mouth a little bit, yeah. Hadin, do më thunë është pak cilër sekreti që të dalësh mirë në foto, se ka shumë goca të cilat vuajnë për dalë mirë në foto. Gjithër këmë thonë kjo, dhe iPhone ka një mu shumë, me vajzës si me njohë vetën. Po i thëmë ajësa vajzës, në kësë fotografon vetën edhe shikon fëtyrën, aty më njëmonë shumë fotografisëm normalisht. Edhe kjo, po thëmë gjithër, se nuk është si dukë është person, është si fotografoesh. Ti mujë mund ki forcë me sjellë në gjithë fotografisin, veç me dhe pozat tua. Edhe kjo, po thëmë, përthashe edhe ma herë, duhet pak tjetër. Elizabeth, kjo është Miss Tennessee. Miss Tennessee, është një vajzë shumë e bukur, she's beautiful. Që do marrit pjesë në Miss America, ka shanse për shumë që shumë goca kur bëjnë foto selfie, mos e njohin veten e tyre, aq shumë filtra i fusin. Jo, jo, dizjo se... Nuk rekomandot apo rekomandohet? Jo, unë rekomandoj se... Jo filters. Jo filtra? Jo, nuk më përqenjë. Gota e mure desh, jo filtra. Jo filtra se përtej ndryshon këtë fëtyrën. Dhe si tojnë ta duhet në artin person dhe pa person. Po! Nuk e jeti person. Kur e shep në foto, okej. Kur e shep në likes, ua... Ka... Ja, ja, është... Ja, i thëmë gjithë herë nuk përqenjë kur i pastrojnë shumë fotot. I pastrojnë shumë, po. Nuk duhet. Nuk duhet pa tjetër. Si duhet jetë një foto normale? Dijon, ajo Photoshop-i ka qenë gjithë herë për një puqër, ose një gjithë se ki nuk më... Kështë ideja, jo me ndryshu këtë fëtyrën. Nuk banë. Duhet pa tjetër, se për taj agencija të modeleve sot, nuk i prandojnë fotot, dojnë fotografia pa grim, pa grim, edhe pa poza. Pa ujë dhe sapun kur themi neve. Po, ujë dhe sapun, po. Vete i shojnë për masët e fëtyrës. E disa thonë për vajzat, në do të shofesh një vajzë të bukur, qoje në orën 5 të mëngjesit. Ose shikoje mamin. Se dikon, dikon. Gjithherë, kur të vartojsh një vajzë, se më shikoje nëmë sa ka qëndru, bukur e në moshtë në vetë, dhe do t'jene dhe kjo. Pa dirë këtë vërtetën, vajzat shqiptare në raport me vajzat që ti ke fotografuar të në Amerikë, të gjitha nacionaliteteve, ku që ndaj me bukurin? Në pak marat si sunë, se i du bukurin. I do me sunë qitarë. Vërtet ka shqiptarë që shumë bukra. Më nëzete, edhe kjo është ideja imë për gjithë të vitet kërkoj botës. Oke. Edhe ke marita që dhe më do nëzete për këshin. Jënë shumë shumë bukur. Jënë shumë bukur. Tani, të që ndojnë të ke Elizabeth, unë do të shkoj sipër dhe do ma tregosh ti si duhet të mbaj
kokën në mënyrë që vajzat ta kuptojnë. Atëherë. Okay, I'm going to show yeah. So, move your chin forward. Just her kokën e mbaj para, shife. Pra, kokën do ta mbaj përpara. Just her hip po. Just her këtu edhe pak poshtë. Ja. Se kjo pjesa ku ik. Just her ki stresin të çafa. Ah, stres. Edhe kjo në vërtet duket si ki stres, po ta hek stresin. Si ta bësh në momentin kur. Dhe gusha del shumë keq. E po them, shumica edhe do si më të moshuara, i pëlqen gjithë herë kjo të chicken neck, më gjithë herë si John Collins e tjerat. Se i nimon shumë si bën kështu edhe bap, si ta bësh edhe ulesh dhe huk kjo pjesa këtu. Edhe në runway, si Naomi Campbell, si jera gjithë herë hecën me këtë mënyrë. In Albania we have an expression. Në Shqipëri ne kemi një shprehje. When a girl is beautiful, kur një vajzë është e bukur, je si llokum. Faleminderit. Po. Okay, when how do you say you look good? You look good, dukesh bukur. Dukesh bukur. Yeah. Dukesh bukur chicken neck. Pa dilti sa fëmike? 2. Ke një djalë dhe një vajzë. Po. E si ke marrëdhënie me ta? Shumë mirë. Kem punuar bashkë për shumë kohë. Po. Edhe tash gjithë jeta punë artistike vetën. Aha. Ju mbajë gjysh 2 herë. Je gjysh. Na vajza po. Je nga të gjithë që merresh me nipet dhe mbesën apo si jo, dy nipa. Dy nipa. Edhe është një kënaqësi më madhe në botë. Si që ndjen vetën të plakur. Jo, fare. 25 vjeç. 25 vjeç. Po, gjithë ata kanë kthyer atë rindin, atë dashurinë e madhe. Është një dashuri që nuk shpjegohet. Se kam menduar kurse do të jenë kështu. U bëm si fëmijë dhe na. Mendi specialisht show, mendi specialisht një u bën si fëmijë vogël edhe vet. Pra ti je Kail kur themi neve të lësh një photoshooting dhe të rish me nipët. Edhe bëj vazhdim si në thirrje më një herë, i lë gjitha ikim më një herë. Që po përpara se mendoja fare. Mendi specialisht shon shpirtin, ecën në përsëri, është plotsuni familje. Oh, nuk beson sa bukur është. E raportin me vajzën e medalën e ke pas gjithmonë ti, njeriu tradicional, dhe ato që të bindeshin apo kanë pas njerëj për të bërë çfarë të duan ata tyre. Gjithherë kemi ndonjë lirinë të dyve. Por prapë këtë pjesë mahjes tash, pjesa shqiptarizmit ka qenë gjithherë tyne dhe ku kanë qenë vajza ka vajza duhet të kthehet në orën 10 në shtëpi. Kan qenë patjetër deri në moshën 20 disa vite. Po. Pastaj tash kjo është jeta ime, ti ke jetën tënde dha, duhet shumë të falenderoj si më sjellë këtu, beso të mund të lutem. A derdi keq apo derdi mirë? Merr shumë keq fillim, apo merr më vonë, se duhet të besohet patjetër. Do të mësoj vetë jeta. Absolutisht. Tani mblidheni atë të shtunës së dielat si familje tradicionale? Gjithë të dielën e kemi, dielën. Gatuani në shtëpi, rini. Gjithë. Po ju e pasin në sjellë Shqipëri në edhe mamën kemi aty 91 vjeçë dhe na mban grounded, po. Si. Po. A ka akoma mami autoritetin tek ti si dikur? Gjithherë, e respektoj gjithherë ashtu është. Është pika jote më dobët? Ndoshta jam shumë afër me të. E në momentin që ti rri pak me mamin në mazdit ose kur lodhesh, ku jet për këdel, si ndjehesh? Dgjoj, edhe ajo të ka ndihmuar shumë sepse jeni botë krejt ndryshe, botës. Kthehesh në shtëpi me një mamë shami, krejt jetë edhe të barazit. Pra, nga një botë moderne këtu me vajza, me modele, me lukse dhe me vanitet, kthehesh tek nëna me bekimin. Ajo gjithet barazit. Man ti na shpreha më shpesh që thot nëna, që sot e kësaj dite, edhe kur ke qenë më i ri, edhe kur je tani gjysh. Zoti trujt, Zoti i mbajë gjithherë. Ka dhënë bekimin. Gjithherë. Edhe ne të japim bekimin nga Tirana, nga Top Channel, nga Ideal. Faleminderit shumë, ne duhet të bëjmë. Faleminderit shumë, ju dua shumë gjithë shqiptarët në botë. Ne ju treguam njerëzve vendin ku punon Fadil Berisha. Ne do ta lëmë tani se është një tjetër. Ti ngjelen në udhime, po të prit avioni. Fillon prap, fillon prap, po. Rrugë të mbar. Faleminderit. Miropafshim. Dy artist, një për këngën Parashqevi Simaku dhe një për fotografin Fadil Berisha, prekën ëndrën amerikane, por saruan nga erdhën. Besojmë të kemi sjell emocione dhe shumë nostalgji. Shihemi përsëri.